I mërzitur në vetmi. Ata zotën më shpëtoj, më kam burgosur në Greqi. Nisa nga Shqipëria në Greqi për të punuar. Rrugës kapi policia, më kanë rrahë e masakruar. Asgjë nuk mohova, e pranova gabimin. Nga gjykata greke, kur mora dënimin. A moj nëna ime, me a do të shoh, se më kam burgosur në burgun Kordhalo. Më kanë mbyllur në një dhomë që nuk shoh as natë as ditë. Rri në qoshe si kufom, kam nevoj të shoh pak dritë. Javë dhe muaj, vite i vetmuar. Nata e errësirë, dhe sytë më janë verbuar. Ulur në një qoshe, duke pirë cigare. Shumë më ka marrë malli për tokën shqiptare. Shumë vite kanë kaluar, në atë dhomë mbyllur me hekur. Edhe nëna më kish harruar, e dinte se kisha vdekur. Kjo jetë o Zot, preshtin edhe lot. Ma nuk duroj dot, ngela nëpër botë o Zot, o Zot. Kjo jetë o Zot, preshtin edhe lot. Ngela nëpër botë, ma nuk duroj dot o Zot, o Zot. Gjitha djem të ri, rrin duke menduar. Brenda katër muresh, na mbajt të rrethuar. Kujtoj vendlindjen time, shokët e fëmirisë, që i mbaj të shkruar në murin e qelisë. Ditët po kalonin, veç duke menduar. Vujtje edhe dhimbje në atë rrugë gabuar. Gjumi nuk më zinte në dritën e hënës. Rria dhe mendoja, kujtoja fjalët e nënës. Theu ku tek nëna, ku po shkon o bir? Rruga e kurbetit është shumë e vështirë. Ktheu djalin nënës, po ku ndodhesh vallë? Ktheu këtu te nëna, se të pret me mall. Do të kthehem nën, do ta mbaj premtimin. Po duro dhe pak, sa të maroj dënimin. Sy mbushur me lot, shtrihem drejt me tokën. Dhe mendoj për nënën, që më ka bërë kokën. Se kjo jetë o Zot, preshtin edhe lot. Ma nuk duroj dot, ngela nëpër botë.